Me ligjin e ri për të drejtën e autorit që hyri në fuqi më 20 tetor 2016, Shqipëria i dha përgjigjen ligjore një kërkese dhe kritike të vazhdueshme në progres raportet e Komisionit Europian. Ndryshimi në këtë drejtim nuk kërkohet vetëm në letër, por në praktik, ndaj detyra për të monitoruar dhe inspektuar zbatimin e respektimit të pronësisë intelektuale, i është caktuar Inspektoriatit Shtetëror të mbikëqyrjes së tregut pranë Ministrisë së Ekonomisë. Raif Gorana, përgjegjës i sektorit të inspektimit, thotë se kjo do të bëhet mbi bazën e një koncepti të ri, online dhe të bazuar mbi bazën e sistemit të njohur të menaxhimit të riskut. Inspektimi ka hyrë një fazë të re, që është inspektimi online, gjithmonë duke u bazuar në bazën e riskut. Nuk duhet më aja bezdisja e inspektorëve në mënyrë një pasnjëshme, ose pse jo edhe e pa nevojshme. Ligji parashikon gjob nga 100.000 deri në 1 milion lek për shkelësit e të drejtave të autorit, por Gorana thotë se qëllimi mbetet ndërgjegjësimi dhe jo ndëshkimi. Qëllimi i Inspektoratit Shtetëror mbikëqyrjes tregut nuk është pjesa për marrjen e masës administrative, sa ka të bëjë me sensibilizimin e këtyre përdoruesve, gradualisht t'i afrohemi standardeve europiane. Në Shqipëri, për llogaritë rreth 40.000 përdorues të veprave që lidhen me të drejtën e autorit, të ndara në 4 kategori kryesore: krime artistiko-letrare, programe kompjuterike, veprat audiovizuale dhe ato të artit.